Dhe kushdo qoftë ai artist, sado i talentuar, sado i madh që tjetë nga emri dhe nga mosha, nuk mund tjetë as i diçka, në qoftë se nuk është i përqafuar nga dashuria e domosdoshme dhe shoqërushme gjatë gjithë karierës artistike nga publiku, i cili të tregon se je i madh, je i vogël, bën apo nuk bën. Cili është misioni juaj, zoti Agron? A ka ndonjë cakt të veçantë? Misioni im është që të shkelim Marsin. Misioni im është që brenda këtij talenti që më ka dhënë Zoti, të cilin e ushqej dhe pasuroi vetë, njëkohësisht dhe me përkushtimin e gjithë kolegëve dhe partnerëve të mi, të jem një misionar i përjetshëm i shpirtit të popullit tim. Të popullit tim që në qofë se ka qenë një popull i ndarë dhe i cunguar se kështu nga ka prur historia, por sot jam më i motivuar sepse rrethojmë nga 7 milion afro dhe kjo është një pasuri e madhe të cilën nuk ka kufi që mund të më largohë mund të më ajti. Për nga trimëria ne kemi shumë qashmëri, Kosova, Shqipëria. Nuk e di se nuk i fusim do të këtë gjithë me fjalë, po unë vetë jemi fis trimash. Në, me qëfar mund nga dokumentoshte? Tim, e dokumentoj, njeri u i pari fisit ton, Lakaj, ka qenë shok ngushti Skënderbeut. Luftonin të dy, para, si qemi në të dy, po ma afer, se i kishin kuajt afer. Skënderbeu në qofë se e di kishin një shpatë të madhe të rëndë, 2 metra, dhe priste koka turqit, po i lodhe i dora. E i thoshe këti njeri u ton, bajnë qik shpatën, po këj kishe shpatën e vetë në kraun e majtë. Merte dhe shpatën Skënderbeut edhe priste. Në darkë kur uleshin, që të hani darkën, se Skënderbeu ka ngrënë dark. Le që a thonë që më ka mbajtur djetë. Ashtu, ha? Po. Edhe numëroni sa koka turqish kishin prerë. Kishin prerë 1000 koka turqish. Edhe thoshtë Skënderbeu atyre logaritarit. Shno 900 kokë i kam prerë unë, 100 i kam prerë kuj Lakaj. Tindanin. Tindanin. Këtu një herë, dy herë u prek kuj i pari fisiton, i tha Skënderbeu 1 minutë. Pa s'ka tani, thë si ke prerë ti, tha. Si ke prerë ti dhe 900 kokë, ta, 600 kokë, unë 400 ti. Unë zeu, zu me Skënderbeun edhe shkaku i shërit, që ata janë darë. Me Skënderbeun ka qënë se flitej për Dogan në Morinës, kush do bëjë drejtor, ne donë dhe kjo joni, kjo ka qënë, në fjallë. Kjo është që përqës e primërie. Në fisin tim, në gjithë historinë në fisin tim, që nga lufta me Turqit, nga lufta me Grekët, nga lufta me Italianët, nga lufta me Gjermanët, janë 60 trima të shkruar në librin e historisë të familjes time. 60 trima, asnjë dëshmor. Pse? Përse nuk... Po nuk vriteshin. Nuk vriteshin. Sepse nga këta 60, 55 janë shpallur në vitet të ndryshme kampion kombëtar të 100 metrëshit, 200 metrëshit, 400 metrëshit. Biles, i vetëmi është gjyshi im, Temja, që kam nxjerrë unë si personazh për të vënë gjatë Temja. Gjatë Temja. Ka qenë kampion kombëtar me pengesa, në garë me pengesa. E pengoni shokët, ai ngrihej dhe ikte. Sa fillonte lufta, bo dhe ikte. Po kjo është trimëri, se trimëri nuk është të vritesh, trimëri është të mbetesh gjallë. Edhe Biles thuaj që babai më ka lindur për shkak të luftës me Rusin. Pse? Në 60-ën ne u prishëm me rusët, me undam me Rusin, dhe bëj atëre çdo fëmijë, çdo mashkull në moshën 16 vjeç e lart, ishte në llogore. Dhe s'kishte shqiptar në ato momente që të guxonte të bënte seks. Dhe ka qenë nga të paktët shqiptar babai im që guxoi. Që në një dorë armën dhe linda unë. Edhe, kur linda unë, baba e tha, të na marri të keqen në ndecja në 105. Se doli këj aeroplani. Këj aeroplani. Shqipër jo vendimir, të kam në në me kebir, sepse ne... Po, ku ka si ty më Shqipëria ime,
Fiecuța cel migură, riemnă căngelie rime, face barda năflamă. Shumë faleminderit për prezencën tuaj, zotëri Agron Llahaj. Faleminderit. Dhe ju vazhdoni të jeni gjithmonë me ne, sepse do bëhemi milion. Zoti Agron, mirë brama dhe mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, dhe edhe pse show juaj transmitohet në një orë relativisht në mbrëmje, 8-9 mos gabohen, kur me pa tjetër në investimet televizive prodhojnë emisione të ulin adrenalinën, kurse ju i jep një adrenalin publikut kosovar, gjitha mbe. Në të publik të të... Sot kam kënaqësinë që moderoj një show quiz, i cili është mbar shqiptar dhe unë e quaj show quiz është një show i një Shqipërie natyrale, sepse në të njëjtën orë ndiqet në Prishtinë, në të njëjtën orë në Tiranë dhe në të njëjtën orë ndiqet edhe në Shkup. Ju realitetu përgjigjet në pyetjen që unë pikrish doja t'ua bëja që në fillim. Unë i di pyetjet tue, Naime, dhe pandaj përgjigjen para dhënje. Pandaj. Ja, unë ishtë sigur tani që ju do më thoni, si ju pritën në Prishtinë, si ke pyetjen? Si ju pritën në Prishtinë, ju njohin, ju duan. E shikon dhe për një, pyetjen. Ju njojnë, ju njojnë. Po, shumë, shumë më njojnë, shumë, biles kam druar gjaketën se ma grisën. Eca ishte bërë bukur sheshi nga Hotel Grand Prishtina. Sheshi Nën Tereza. Po, shumë i bukur, kisha një kënaqësi të madhe dhe ishë një grup studentësh të rinjsh, 5-6 veta, më pa në një moment edhe, tha, oh, tha, ka mundësi një minutë, tha shumë, një fotografi të lutem, pa tjetër i thashtë në vajta vura në mes. Jo, tha, me na qitë ti neve, tha. Qëfar ju motivon të gdhiheni në mëngjes? Unë mendoj se nuk ka motivacion për asnjë njeri që të gdhihet në mëngjes. Në momentin që kemi ardhur në jetë, ne duam jetën. Dhe gdhihemi gjithmonë për një motiv të ri, për një motiv pozitiv, për një arritje të re. Mbi të gjitha, për të parë mbase disa njerëz më shumë të lumtur. Sikur se shikoj unë, disa fytyra të qeshura, të lumtura dhe mbi të gjitha të lira. Në qoftë se të them se sot në mëngjes jam gdhirë me një motivim që do udhëtoja prej 5 orësh të vija në Prishtinë, jo thjesht tek një publik, se publiku nuk është i juaj apo i imi, është i publik i të gjithëve neve,